është ky kalamani im jo? Kush është thirra telefonit? Kush u kujtu për mu tash? Zysha jote. Çka ka që merr zysha jote në telefon re? Alo, zysha, si je? Si të kam? Lodh, mërzit. Mirë, mirë. Ja, këtu e kam Brendonin, po? Ha? Ka lënë orët. Ka lënë orët sot re? Apo, Brendoni më tha që kishin mbaruar herët sot. Ke gënjy, majme, majme. Po shiko se mund të jetë një keqkuptim, jo, jo, nuk ka pas orar te dentisti. Ça dentisti thua, re, gji vrim dhe futu, kaq jam tu të thanë Brendon. Shiko zysha se duhet ketë një keqkuptim, se duhet ketë ndonjë arsye sepse ashtu e. Në rregull, po kërkoj shumë ndjesë zysha, po do vi nesër, po do vi nesër, do marr leje nga puna, do vi nesër në mëngjes dhe do ta diskutojmë. Faleminderit. Mirupafshim, mirupafshim. Ditën e mirë, mirupafshim, mirupafshim. Mirupafshim, mirupafshim, mbylle po telefonin, mirupafshim, mirupafshim, 7 herë. Po mirë, he. Ça të mungon ty, a? Buk, gjitha tekat e plotësume, ça të mungon ty, re? Mu i sysh, mu i sysh, ta sa qetësohem. Hej, zot i madh, o zot, o Brendon. Hej, zot i madh. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like, follow këtu në TikTok, sepse jemi shumë afër 110.000 followers. Faleminderit shumë, ciao. Oh, zot i madh, ky Brendoni.